Si pas një raportimi të Joq, një pensionist rreth 70 vjeç nga Librazhdi ka denoncuar përvojën e tij me kompanin One në Librazhd, duke ngritur shqetësime mbi praktikat burokratike dhe trajtim jo korrekt nga ana e stafit. Pensionisti ka kërkuar të ndërpres kontratën e tij, e cila skadon më 60 orë, për të shmangur rinovimin automatik. Megjithatë, një punonjëse e dyqanit, me një shëndrim jo korrekt ndaj tij, ka kërkuar që ai të paguajë të plot muajt nëntor dhe 10 orë për të përfunduar kontratën. Në përputhje me ligjet e konsumatorit të Bashkimit Evropian dhe ato shqiptare, pensionisti duhet paguaj vetëm 6 ditët e mbetura të kontratës. Por pasi kontaktoi shërbimin qendror të klientit të One Albania, ai mori përgjigje të ndryshme dhe kontradiktore. Fillimisht u tha se mund të paguajë vetëm për 6 ditët, pastaj se duhet të paguante për të gjithë muajin 10 orë, duke përforcuar kërkesën e dyqanit në Librazhd. Situata është komplikuar më tej kur pas vizitës në dyqan, ai mori një njoftim për aktivizimin e një pakete me minuta ndërkombëtare, që nuk e kishte kërkuar, pa i dhënë kupon fiskal për shërbimin. Me rikthimin e tij në dyqan, shitësia e pranoi gabimin, por kërkoi ndjes vetëm pasi pensionisti insistoi, duke regjistruar bisedën si provë të pretendimeve të tij. Ky pensionist me inicialet KA, i cili jeton me një pension modest, ndodhet në vështirësi financiare dhe çdo shpenzim i panevojshëm përbën barr për të. Ai kërkon nga kompania një zgjidhje të drejtë, duke e lejuar të paguajë vetëm për ditët e mbetura të kontratës, për të liruar nga praktikat e dyshimta të faturimit dhe sjelljes së stafit.